Disa këshilla se si mund të largoni varesin nga celulari. Mos e merrni telefonin në shtrat. Përdorni më mirë një alarm normal. Fikeni ose bëjeni silent për njoftimet. Fshini aplikacionet, ndoshta ato të cilat nuk i përdorni shpesh. Vendosni telefonin në airplane mode për të ulur përdorimin, e sidomos nëse shtrieni për të fjetur. Mbajeni telefonin larg vetes për të shmangur tundimin e përdorimit. Fikni emailet nëse nuk keni nevojë për to. Dhe së fundmi, por shumë rëndësishme, vendosni orar se kur do ta përdorni celularin tuaj. Është kaq e thjeshtë.